Herë më të luat burrav, ishin ka bacelme të pastruar me dhe ushtar të tjerë. Për Hilmi Haradinaj, për fëtë? Po, për Hilmi Haradinaj, Ramushi i shkoj plakosën, tha, djem, a i një qëshini, shkaj keni punt. Kure takove Ramushin? Kure, mas pare, një planis, kur zbretëm nga traktori, ishte shtabi lokal, shtabi ushtrisë lëndëtarë të Kosovës, se dhe shtabi lokal ishtë në bashkarës, gjithë ishtë në bashkate. Kena zbrit, i kena qitë atore arme, shka patëm një labë aty, do i patëm me vetë, shka kenë me rëndësi. Mëra me shku në shpinë e La Ibrahimit. Kër shkova në shpinë e La Ibrahimit, henë më të luat burrav, ishin ka bacelme të pastru arme, dhe ushtarë të tjerë. Për Hilmi Haradinaj, për fëtë? Po, për Hilmi Haradinaj. E aty u përshëndetëm, u ullëm, Ramushi i shkoj plakosën, tha, djem, a i një qëshini, shkaj keni punt, tha, a mund ndullt? Unë i vi thëmë, thash, po, mirë, mirë kalum, pak rruga fështirë, thash, pak munin, nuk e një shacion Ramushi, po, me nëj shacion e ushtari plakosën e nëj sen, po, taj mas 2-3 dite e komorë vës, se filloj u qurë Ramushi dhe tani fillova e poshtë që është Ramushi vetë. Se atër e ka pas pseudonimin Smoli, se ka pas e Ramushi, edhe u tha. Po, tha Smoli, jam. Edhe aty najtu, në vetë që shenë shkaj keni punt. Tha shmirë atë, edhe atë shokën të më qashtu, tha edhe ajtë mirë, adin, shto, tha lodhi, adin, po, tha qa me bo, adin, tha kështu është jetë, adin, qështu është kja forma, adin, shka. Për aty, këra najtë, një shpet lajtë, vëllaj, atë 2-3, atë i hishëm e dërshëm e jëmë shku në shpet lajtë aty dhe më rana këna hije, në ka shtru në në azë, e nëna lajtë, në ka shtru buke, mirëpritje, gjitha shka nuk parashije gjithkon, nuk është gjithkon ashtu. Dhe si dhe mos në atë kohë? Po, në ka prit mirë shumë, aty du më thotë, këta najtë, të një... Cilat kanë qenë aktivitetet tuaja një blanic? A u këtyt më njërën Glogjan, apo... Po. Cili ishte angazhimi i par, i juj, me që erdhë dhe të gerë, erdhë një njëri me përvoj prej dy lufta, të Kroaci dhe në Bosnjë? Për ju dhe nësa, këm najtë një blanic, si këm ardhë, të më thotë, ja dy ditë më kara me pëshu, pa, ke mësë më strëngarku, se rruga ishë jashtë dhe akon ishte fort, eshtirë, edhe mas 2-3 ditë e kom fillu me njërën automatikisht me i përgadit ata djemë cëlteshin kod aty mrena në bazë. A pat shumë, apo a pat... Një numër e djemë bë kod ikon një 20 e dishka djemë jenë ko. Dhe u morën me ta? Po, une fillova me i përgadit, tash djemë unë jem fillon fistike me që to të gjerë jem, zëvendës komandanti qytyt e juve i shto. Tash edhe do të mja fillu ushtrime, u ka pak me përgadit, me es me ngajt, me qëse se në, ju ka du përra me atem ata që nuk e që ju përshtatën kriterë, vatim, pak ma me rrept, ju bashkë që shto krejtë, se ku përvoli i stasht. Edhe njoni, vetëme njoni në shko, i pshatit tem në shko, a i nuk om njefri mu. Tha jo ta unë e tha së ngoj, tha ata që së ngojnë dhe të me shku për shpije, shar, se di shar atë sistem, që shto, thash për shpije, vatim. Tha një, tha mirë, dikure, a i, u bo maj dashni aty me muë, maj ofre, janisit ushtrimet, një mojkit zë atë ushtrimet, nuk mi prishke ushtrimet. Edhe tha, unë tha, po më galdzen, a i më galdzen, më njëra, tha, unë i glareve sa jëmë. Tha shë, unë si galdzesh, edhe ishe i Prishtines jëmë, ole. Tek mas lufte e ka morë vesh kush jëmë. Edhe aty tari, më rëna dy jave, dhe më thot, mas ushtrime, kesh ushtrime fizike, psikike, morale, me ngajt, me shku në përmal, i ka përceshëm ato përprekat që i kena pasidisen, tela, tu bo përgaditja. Armatim, atë armatim të dhe ne keshëm aty, fillon me punu, mi ju tregu është ka tek, qysh. Po, mas dy jave, u kërku një ndime nga na, në fshatin e Glogjan. Tha, du të më orë në Glogjan, ka tho, Smoli, me shku në Glogjan. Dhe është dukon
dikon ka 15 prill i ka qenë për afërsisht ajo far date kur jena nisën pi aty të dhe në shku për Glogjan. Kanë qenë me mu plet djemë, kanë qenë në Sermorina, jetë potera, dhe djemë matë mirë cëllë kënë që atët, një numër i mirë shumë, krejtë ata djemë i zgjedha dhe i morra me vete. Shkom në Glogjan, atët u vendasëm shtabin e Glogjanit, në të shpinën në Sim Haradinit, Smal Haradinit, edhe fillum atët me bo mi do rojet, me bo organizime, me shkuna për fshatra, së bashkë me ndike me Smolin, të organizu, të ishti fshatrat për në luft, të ju thot që lufta është në ndërë shpis, kusha për të dhe në bërëm.